Gjykatar arbitrazhit sportiv në Lozanë ka vendosur të rikthejë Skënderbeu titullin kampion për sezonin 2015-2016, një lëvizje befasuese në favor të ekipit korçar që hap skenar të rinjë dhe për apelimin ndaj dënimit të rënd për trukimet. Ujqërit e Dëborës u penalizuan nga ana e UEFA-s me 10 vite pezullim nga Kupat Europës dhe 1 milion euro gjo për rolin e tyre në manipulimin e rezultateve, një sanksion që e kanë apeluar. Gjykata e arbitrazhit vendos kështu anulimin e dënimit që dha Komisioni Etikës në Federatën Shqiptare të Futbollit, duke shvlerësuar dhe heqjen e 12 pikëve nga renditja si dhe gjobën dhe heqjen e titullit. Automatikisht, KAS heq fajin nga Skënderbeu për komplotin në influencimin e rezultateve të ndeshjeve në kundërshtim me etikën sportive për sezonin 2015-2016. Në çështjen mes Federatës Shqiptare të Futbollit dhe Korçarëve kishte interes direkt edhe nga Partizani, që shpresonte për dhënien e titullit në tavolinë, por gjithashtu çekun e majmë 100 milion për titullin në Shqipëri, si dhe 200 mijë euro nga pjesëmarrja në Kupat Europiane. Parat e UEFA-s nuk do të shkojnë për Korçarët, por fondi i FSHF-s do të ndihmojë Skënderbeun. Ky i fundit mund ta kthejë në një çështje kyçe vendimin e KAS edhe në çështjen tjetër ku ka apeluar dënimin e rënd me përjashtim 10 vjeçar, si dhe gjobën 1 milion eurosh.